Drejtori i Institutit Sismik lëshon paralajmërimin. Kosova mund të goditet nga një tërmet me magnitud të ri 6.3 të shkallës Richter. Drejtori i Institutit Sismik, Shemsi Mustafa, ka deklaruar se në të ardhmen Kosova mund të goditet nga një tërmet me magnitud 6.3 shkallës Richter. Ai ka treguar se gjatë javës së kaluar Kosova është goditur nga 7-8 tërmete me shkallë të ndryshme të Richterit. Kjo tregon se në të kaluarën, por edhe tani Kosova mund të goditet me një magnitud 6.3 shkallës Richterit. Shqetësimi qytetarëve është krijuar sepse të gjithë e dinë se një dekadë pas luftës kanë qenë disa shpërthime të kryera në mënyrë të egër pa respektuar kriterin e ndërtimit, ka thënë ai për mediat. Ndryshe gjatë së dielës në Kosovë janë ndier lëkundje të lehta toke. Epiqendra e tërmetit ishte 10 km në jug të Vitisë. Tërmeti në fjalë është ndier dukshëm edhe në disa zona përreth.